A e ledha babë? Jo, ka pas. I mora çfarë? Ta është e thurim që të gardhë. Mirë ja pas ke bo. Valla jemi jo po. Mirë të bo. U kënoqe të bo se po. Valla, hajde bre, se me ka rrëkë të para natë, e thurim pa këtu e. Po na nën të si raha. Ah, ka bullgji është ai qerimi, emni Perenis. Po, nuk duhet më bu me gjithkan. E vëlloj, njeve sa naj po thuhet, s'ki djelë. Jo, ta i për i thua, mu po më thu s'kam djelë, ta ti për thu ti e burri mirë. Jena djelë me hu. Hajde. Hajde, mashallah. Shkojmë për shtëpi do pse edhe me çu zoll. Ku lajmërue. Ah, mos vet. Hajde Bob. Apo më nis. Dal, dal. Hajde mi gjadim, hajde. Po mujtë mi gjadim. O, selam alaikum. Aleikum selam, rahmetullah. Qysh Allah razë, Allah jesi je. A mujtë? Që ka dole, valla. Ai mirë si je. Allah razë, Allah jesi, që mi si jeni. I kem do lafe diçka pak me ty. Hajde shkojmë në udhë. Por hajde ku, hajde pri. A ke bënë e drua, mi? Vallahi, nomi në përgatit, nomi. Nomi, nomi, nomi. Hajde ka dalë, hajde. Bismillahirrahmanirrahim. Ky boba më vërtet mu thot neqe zastyet edhe si ne shkër. E, po. Edhe këta plesh, vallai, po po plashin po rrakacin. Hajde ti. Po. Hajde që po shkojmë në udhë. Jo, më në udhë, jo, që të për shumë të koveni një ballë. Po djalem. Që për mi dhe pasasia, po. Pasasia, që tu se. Vina të të ungjim që të. Po pse të shkum në atë, miq? Po, që që tu se. Më mirë të koveni që të. Po dërtuha pak që tu e ta lajua në atë të Ej, bismillah, Rahman Rahim. Po që shini më rëdjel jo? O, Allahi nam. Po jeni. Merhabo. Merhabo. A je si je? Allah razë, Allah je. Merhabo, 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 merhabo. Po u la tha që shinja. Që atë një gardë thurë me djallë, që atë pak se po jenë të gjithë këshive, do dome, do s'po më një bojmë ka të nërë. Ani bere që ti zot puna halalo, miro. Qa me bo? Pasi bo, mirë. Qysh jeni ju Anina? Vallo, një fare, nam. Jo, rabbi shyqyr. I zoti mirë jem, shnosh jem rahat. Me i dore, qysh jeni, qysh po shkoni? Një fare, nam, mirë, Jo, rabbi mirë, shyqyr. alhamdulillah, mirë, mirë. Po ju a jeni? Vallo, e gjallë në numër që shtu. E tu keshit që aty ku gari ku e thot. Që sa të një qajre? E kom një mulli me shit atje. Po e kom po, valla, ju këshë thyë dhe qeremide pak. Po, valla, e kom me shit, po s'e di, sa kësmet me shit. Për hajr këft. Inshallah për hajr. Hajr poqi, hajr Po poqi. gja në vëlli jom, po, se di, a është me nej Valla e thot. Belea, me nej telosha, me nej. Jo. S'kom Thon, marak shumë. Ai që blen, thon, fiton ai që shet, Allahu alem, thon. Nuk e di, thon. Nuk Që e di. kësmet e bum për hajr, ke qaj djallit mi merë pare t'i kam në shpi, e një kopore po ta dhom. Ani, inshallah, për hajr veç. Sa peshetoj me gjadim. Vallaj, se di tash, sa me thonë, lirë pe dho, se nuk po ka kush e këshyrë. Ai dën punëtor dhe mullini, dën punëtor dën. Dën, vallaj. Po të një qarit dën më kona. Pesë edhe pej tina jemi shqyë zatën dën. Vallaj, ne e shqyë, bre, po, po arë koha me hjek. Për hajr këft. Djetë ane, du me hjek. Sa ka gjakun? Për hajr këft. 10.000 banka. Mos pas të i farë telashje. Jo të lashë, s'ka, po, A i vje mërzi kujna që e mora unë. Jo, si vje mërzi, po pak ka myshteri ai më blu më të, e që ata po ta dhon lirë, se pak ka myshteri. Po më blu mirë, në rregull, 10.000, kësmet Allah. Bëma për hajr. Po, hajr paç. Inshallah është hajr. Amin. Inshallah Për dy portë, dy inshallah. portë është Amin inshallah. për Për hajr. dy portë. Hajr paç, për hajr këft. Hajr paç, hajr paç. E nera të këft. Me njerë kofshi. Po, me kopora, Që tash po ta bijem një kopore, ko gja mira. S'ti vanujmë as tirat, quti shkon në sanak, e merr ma një kopore t'ja dho, tirat të në këqysh të lom, i shes kijet a diçka, edhe I qoj zoti dita, i ku qoj. t'janë vadet, i je i sigurt. Ane, Po ane. gjithë, na kur shesim ka pakare, livadhe, male, mullije, shtëpia, troje, ka pak i kem të telashe. Lajmërohem në mahallë që nuk e bo mira e në këne që ato pak po i pritoj. Jo, kë nuk ka, nuk ka farë Inshallah, inshallah. Farë vere, s'ka se... Inshallah dhe ti pareve ja shë hajrin. Amin. E... Në për më të bo mirë, se je më të bo diçka sherr, jo, jo. Nuk ka të lashe mullini. Ai prune. Po, po, qëre. Bereqeti Zotit, faleminderit. Erë djali. Mik, që tu i kije një kopore. Hajde hajrit ku. Hajrin jo pafsh, tirat. A pe i njehim hiq? Jo, s'po njehim, po besojmë se të njehta i, po, i mojmë, fort edhe kemë Mirë ke një. Besën e kemë edhe po besoj. E, mirë, për tjerat net kur të shitën kjetë. Po, njaj muaj ma shumë t'i vanoj. Hajde hajrit koftë ja Rabbi. Ja pafsh hajri me gjadim. Hajr paç. Hajrin ja pafsh. Hajr paçi, hajr paçi. Hajr koft. Hajr paçi. Izën. Izën prej Zotit. Izën. A të nimaj me gjadim. Po, po, një bom pak. Me e kryden. Po, po. Ditën e mirë. Allah marë të koftë. Marë paç. Më në halal, Allah, Zotu në roftë. Me gjadim. Na e bën hallall e lera të koft. Falënderit shumë. Ja pafshi hajrin. Hajr paç, falënderit shumë. Ditën e mirë. Selam moshkujve. Alejkum selam. Selamet paçi te Zoti ditën e mirë. Wallahi mirë bo bo se vetëm sa të më Hajde gjave. A mujte. Ka dalë, u lodhë, shkoj me gjatë pak. O bob, na mullinin e blejtëm. Po, pra. Po mos ma zë të losh Fehmija, mas i kon megjë. Jo, more se une i pritoj aty në telasheve, po nuk është kështu s'duket që i jetë hatri shumë. Wallahi, na shaj Edhe sholla. mas miri është në kuven me to, na koporën e kem dhonë, edhe u jem haxhis, edhe kur kujna s'duhet me i konvenue punë të këqija, bolli kem telashet kështu. Po jo, jo, Veç jo, Fehmija qashtu burri është. mirë është, merëm vesh ma mermenja në emën të Zotit. A mo dhe me gjatë demo du me vetë. Po mas je ma, na je me na le para Fehmije, ma me ne që tonë se bën Fehmija. Veç boll që e në hranë e ka. Sa u gëzova pak u mërzita, po apet ka me ardhë marë e mirë se çdo sen që e o fize bilillah për hajr, hajr ka me jarë fund. Amin inshallah. Velem, Fal bab. që ti lëshe gjonë, u pekalli duhan që tu, edhe Ane hajde bab. ka dole. Ane bab, mos e lav. O, Shabano. O, pa ti qele, ma e ljollë. Po, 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 i ruani. Po, po. Po, jesh, kush Një vara zolla, qysh je? je mirë, Mirë, a mujte? Po, po, më i ruani, po, të lëshëm. Po, po, mirë, qysh jete? Po, Allah, po, të shkoj. Qysh ata moshkë e vete? Një jem rahat, jem, nuk veç është të zhak, ja. Ja, mashallah, Ah, mirë. vetë nga ke kesh. Ja, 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 ja. Sa i bone? A, është, o, të një vetë. Mashallah. Hallallit inshallah. Qysh i kje, be? Mirë, vallahi. E kje, be? Sa kohë kraj ti jash? O, vallaj, një këm ja 46 copa. Dhe janë mirë, jam atë më marrë koha mirë. Në bërëshëm. Po, më hatë qaj pak, tha se është me haju shimin. Po, ha mirë, po, më dhe kanë më lak. Po, jash me ne. Vallahi, po. A po munesh me i kqyr, a po mu i sjell, a po mu... Po, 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 më në dhe që është veç vetën me baba dhe baba, po, plau, po, gjellë. Da, da, E. Po, po. Atë edhe të bekome janë të ti edhe shërabin. Je fëtë prej ty në besa. Po, po, ai. Wallahi po. Si të punojsh diçka, diçka të diçka lor. Qysh po shkon ja, qysh po. Wallahi mirë, jam be Allah. Çto? Qysh e ke babën? Po vallahi nem është. Po më mohet mua. Po i mirë, ku në e pjesë ka bo e dhe vjetë. Sa i ka bo? 82. Nuk e dhe shka të mirë. Falë mirë, po po mirë, s'është keq. E pare që të me mullinin e me gjithdem, që ka nërvërë aty poshtë. Po, mullini aty poshtë, nërvrell aty, Po, në dushk, aty po, të vurë. Që aty nërvërë, ai kish pas do punë, tha, do martesë, do i tha, po, sa i kam tha me kry, tha, edhe s'po kom tha kush me, tha, gati, po ta tha me shit. E pas ka ble baba jotë. E blejtëm. Për hajku. Hajt paç falë. Inshallah të shkon. Amin inshallah. Se ne në rregullon e pak e hudis e blej me tru kallamosën ta. Wallahi kismet ja, ja ti e dem baba më tha, tha katuni tha, do të me, me majta me buk tha, se mi konë tha gjithë katuni marë, as kemi pas atë lash me kënd, tha dhe me marë, tha jesh për veti me ble tha, dhe me punu tha për katun tha, ditë e natë tha, mullin tha të me konë tha qenë. Me mujt, mirë me punu për katun e për gjithë kanë, tona tona janë, a pa buk, nuk bë. Wallahi, Me buk, luj s'ka. I shko një hëq Brahina, ish paston ka marrë një këtu, mill me shumicë, mullit plot mill, të ka batal. E baba dhe ke shalla zem që e këtu. E na po mundohem, asi tash hala po, po punojmë, edhe vallahi ne ka nisë e për mahalla për me ja kështë nisë djalë me dalë për Zagreb e për Vëlla po dalin, e shboll keq. shuën venin. E që të na që kanë marrë këtu, ha, s'ka me pas kush me i dhërës, pleq tënë e nona tëna. Me ditë mirë. Ditën e mirë, Selam bëni flokut, se unë e po ecë ka dalë. Alejkum selam. Për hajro kohë, Aj ai. paç, falë Ditën e mirë. po. Ditën e mirë, selam, bofsh hajë që ke. Selam, faleminderit. E, s'ka me këtë burë. Ma burë e mirë, e ma pleqnari i mirë, se në këtë nahi, llapit typen post. Ja, ja din renin. Ja, ba. A je mirë, që je? Wallahi, s'di qa me thonë sot. Beli s'jam mirë sot. Se rana kom një vetën diçka, s'di çka. Pleqnia që Ty beja se diçka fort ranë jem një, po shko me na dhe unë që aty të vrela sot, ftohtë nashta pak. A, ne që e po quar. Freskuhemi tru. Hajde, la mos pritë. Jo, jo, s'pritaj bo për ty. Hajde, tru, tru. E, qa kime. A, vëlla, bo, vëlla, të kupte. Po bre, po E pas ty, ke bre, nxehur, dola po. pak me marr pak ajër të pastër, se po shtar ke po nxehur, je, shtar bravo, djalë ptej të bravo. beshti ujtë në hije në vët. Ane, po. Hajde, mos prit, hajde ujtë zoti, hajde. la. Jo, Mirë, faleminderit. se dola me marrë do ujë të Ani, për babën, ani se bash se mirë, shtu se unë diçka. po ata pak punë të jo, po, po shkojmë bashkë. Hajde, Roma, kemi të po, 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 hajde, hajde, hajde. Roma, po vjen. Jo, jo, veç kallëzoj, masi the që Haxhi Ladem dhe Haxhia do këtë të boni pazar mullini. I kallëzoj. E, selam ashkve. Selam edhe ti. Hajde, atë djalë jam, mujta, u Se lodha. puna ujë, po. Hajde, faleminderit. Mo me poshë Romën, djalin e Islamit. Nëse lon ta qaj Roma, bo. Dema e kishit të mullindin Haxhis. Po, he? Që ashtu më tha, kish një të bo laf. Au, bon keq ka kap. Vallahu e keq, bo, po. Qysh ti një Po qysh me shit mullinin, pa ato kem nan mez, ai neve na kero ai, jo marrë ai me marrë, kush është ai që e ka marrë? Po po e baba që tha haxhi. Mos beta? Valla e beta e përmeni diçka. Au, u që na pas ka po. Boll keq ka ka po. Do të na kemi ra bela pasha zotin. E, më e bobë që pas fundi. Për këtë do pas vetë krejt. Des në hajtë. Të në Aj, me pasan dhe e bore. A le djalem po dale po kqyrim taj mulli çka u bo. Ane bobën e. Se maraku s'm le me nejt mo për me dit çka po bohet marr punë. Sholla del hajr ke marr punë po po marr pushkë ke marr pushkë. Për hajr s'ka një sholla në shopej, nashta po tham tërhiqet pej fjalës vete. Pe sholla më në vetë. Hajde kismet po shkojmë. O, djali mirë. A e mirë, E, jo. Jo, jo, qysh je? Qa bo këtu? Wallahi na bje qëtë mulli e era pak me qestate me fshi pak. Shkërë me bje, kush ka me bje këtë mulli? Po dhe me gjademi ka arë ka thonë boks me bje Po mulli. ka ka vetaj që ta ka shit ti këtë mulli. Po ti te ki eri, s'ka të pse me hi mulli ti këtu? Po kjo joni, ti pse me arën ku kam këtë në mes? Po na jeve na le para te Qysh vena, e që ke orë çka është kjo këtu? Po rrethëm rreth i Po kem kjo këtu. do është më në vetë mua, edhe ma i vjetër më njoj njerëzit krejt këtu, qysh me arë ti këtu? Me gjademi thonë që të kun vetë. Po kush është me gjademi? Po kush jete me të vetën? Qysh aty? Ec më let. Ka dole më mos të Po, Hej, çu po po, hej. Hajde, të shëjtë boba jo. O, bob. Oj, Ai din sosit e shumë rrejtë e mulline. po? Fehmija me djalë. Shi, Hajde shkojmë. hajde. Hajde bob. Bela do na me rama të Ta ka duhet me mbu sholla na. Edhe për prontunë e kemi. O Haxhi, si je? Na na zolla je s'është që nam qysh jeti. Për qatë problem, Po bra Haxhi, po je hi keq aty, se ai mulliu do Po është e më vi vetë po mua duhet me më ble. sabër se me katunën e këshim Unë po bëj sabër, po ju jeni hi keq Po aty. ta trit nuk po nguajnë. Po do të më ngue, ty do të më të ngue. Sa ja Po, të me sa Hashim, jon, e pa orën ku e kam për skajt aty. Po, Qysh më lëshuan atë po mulli? veç edhe Ja edhe unë ty pa duhet ti me bo ti ai sabër aty. se ke posën Unë po bëj sabër pa ju, kam në Hej, dorë keq. sa kis bje? Më më qenë! Të pak vrosë e losë. Valla e bob, na kanë qenë te losh. Ai bëja që më rani bab. Unë ti shakon. Na me lëshu hesh se hesh se jemi drejt në prën tonë. Po, jo, Na s'kem ku shkojmë për të Po ta saj. pushkën me Po vetë. krye kjo punë, unë e vras, si s'po s'ta njen ty. O me gjadim, o me gjadim. A e ljohë? O, Valla, jo, jo. Jo, jo. Qysheje? Wallahi, nam, bre, nam. Qa i ke punë? Ty bej fardore, nam. O, me gjadimin e ronë beler me fehmin. Mo, bre, mo, Po, qam pasha pas zotin. Jo, bre, jo. Ka thonë ku me ta vro babën. Po pse, bre? E thash, hajde pak, hajde babë, zjepi pak, nga jese, fërtë të mërzit. Po qysh, mo, mo, bre, s'kam kallzove. Po, vallaj, a shkojmë sa hëra? O, po unë e lo punën vendeve, po se jam në ndreqje në sense, po shkam ma po qyrkun. Po, ku e kije? Qyrkun e kam lonë virën pem që aty se hoqa s'pa muj me punu me, me qyrk. Ama pas ka kon, bre. Pasha zotin bëllë. U, qam kallzove. Në vallahin, He, inshallah s'ma vret babës se vallaj. Me që djalë. hajde po shkojmë dë grila aty. Valla, ata baba. Po s'pja shëshirin, po ti the ju. Shkëm besu, be që e bona, aja thonë. Baba, na bërë, unë jam lundën e se Që baba, që të kërka? Hajde dem, hajde. O, selam alejkum. Alejkum selam e rahmetullah epja. Po qysh jemi dhe burë? Allah razë Allah. Allah razë Allah Epja jesë. që të epja. Hajde hajrit kuft. Merhaba këtu. Merhaba, merhaba. Qysh je? Vallahi që për A muj dole. Po mirë, mirë. Ka që fjalë që s'ta lo. Një farë fehmija. Po është bret ka qu fjalë, po unë e kum shit. I na morë vesh keshe me to? Vallahi, po, po. Unë jam haxhi edhe kërkujna nuk i ka hije për këtë dynje, me mu vra e me asi, unë jam për me... Jo, jo, Shë vjetë ka puna punë. të vrase. Jo, Vallahi, fjalë ka que, edhe boll, po jam të u mërzit. i flas atina unë. I flas atij në thëmë, ruje se na e këna bo pazar qysh duhet. Ishalla funi vje marë. Ishalla veç, po m'je mërzit që pas ka bo dhe fjallë ajo. Po. E pas ka qitë dhe fjallë, pas ka qitë. Ka qitë dhe fjallë që s'ta lo. Unë, kur o kysmet, nuk e vanoj, Po. Nashta sot se më plak e më nuk po muj nashta sot. Veç për të nesër nuk e qoj, kom më shku mi marrë një 4, 5, 7, 8 vet, e kam i shku mi unë gjnod, qa pas ka bo, qa pas ka thonë aj, edhe kom i bori gje, më ardhë të marrëveshja. Inshallah. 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 Valla, inshallah, veç, keq pas ka bo shumë. Po, qashtu ka para po. Se me këndi që ka shibla, unë s'ta kësha Jo, se ke fajnë ti, se ke fajnë ti, jo. Feja, ka qu fjallë, tash unë më duhet ja më mshil, ja duhet më rujt, ja. Jo e pa marrë vesh unë me fejën. Po. Ti një herë mos, mos delni e fort. Rri mrena një. Faleminderit. E mirë vesh ta, ta qeni gjevapune, s'kam tha feja. Se nuk e lonë asgjo këtë punë. Amin. E izën. Iza pej Zotit. Iza pej Zotit. E për... Hajde, këtë punë krye mas qysh të e. Tola Zoti e bo mirë. Amin, amin, amin. Dha morë. Ditën e mirë, ditën e mirë, bëna halal. Jetë mirë, amin Allah. Mera të këft e selam oshkëve. O, baba e lodhë. Jo, jo, ka pa, ka mujtë ti. Valla, ka dalë për tjetër që me gjëndim. Pa një ta do llofe që... Pa e ndiku. Ta pëtoj babës mos u mërzit se ai tha edhe ty, Po. se Fehmia nuk ta bën atohen. Se boll keq na ka thonë. Inshallah. Që është të bohet. Bob! O, Bob! O, mund, ishka. Amanet ta lëmë dhe bire. Gjakun të më falë. E mos u mërzit. Bob! E, papa. Qysh na ndodhi kjo ja? Rëna ka konë. E, mëre me gjaqerim, qa na ndodhi? O, më nish, kjo na ka ndodhë, mirë s'o bo, po të vinë. Po, Kur po. takseratet vinë të ndodhin, do të me bo sabër gajret, se pa sabër s'ka kurgjë. E këto janë caktimet Zotit. Selam aleikum burra. Aleikum selam. Hajde lo. Ka fa, hajde bu. Që si Mesela qyshi Biri me ramë. Merhaba. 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 Më nesh njerëzia janë të bue për vorrem apo për kryerje. Nuk e narë tanë. Fehmia nuk ardhë. Pa ardhë Fehmia në vërrim, unë babë nuk e vërrose. I qënë selam Fehmis, thuj ka thonë Munishi, më ardhë në vërrim, atëherë vërrose babën. Izën më po shkoj pe tregoj. Shko kallzoj me herë. Izën burra. U izën. Selam aleyküm burra. Haydi seydi. Shlërën u burra. Haydi mërë burra qysheni. Merhaba. Merhaba burra. Merhaba selam qysheni. Haydi vallahi ka dale. Ju me gajret. Ne po duhet me po. Zoti u lash nash. E gjeshim xhenet. Xhenet pasur. Edhe munishte djali mirë, inshallah në xhenet. e. Allah është përbleshin. Vallahi na ndodhi kjo punë qysh na ndodhi, se razi si mi konë, se gjithë mirat kemi pas, po qa kemi po, çka taksirat janë msheft, gjithë ka thonë pleq ashtu. Na po qëm, e vërrësëm babën, Allah e rahmet pas. amin ja Rabbi, edhe të pame të kem 3 muj dit me këta pleq, me këta bezëllak. Sa do zoti o po. Amin inshallah. 3 muj dit në du me të pastu në konak, me me prit pame të Shumë faleminderit, djali mirë, ka shfaqe bërë. Me njerë kafsh. Qëm, se edhe kemi shumë të vërët edhe. Hajt. Hajde qari bërë, ti. Selam aleikum burra. Aleyküm selam. Selam. Bujrë më burra. Merhaba koftë. Merhaba. Merhaba burra. Munësh qysh je munësh. Mirë jemi. Me gajret. Po duhet mu majtë qysh. Duhet mu mu. Po, Po fort. Fort e paç. Amin inshallah. Inshallah për xhenet burra. Po xhenet. Xhenet paçe, Allah shpërbleftë. Xhenet paçe. Nësh a je mirë? Mirë jemi. Me gajret? Po mundohem. Qysh je Arifte? Mirë, mirë. Ata mashkull e vete. Mirë këta, profesi. Zoti ju paftë ju rujt. Amin inshallah. Na po mundohem me prit këtë pame. Duhet. Boll na ka konë e shtirë është kjo jetë. Po falë edhe për juve. Inshallah u kthej me gëzime. Na jem bashkë. Amin. E njëre më na u mizë, mos u mërzit. Mizë për Zoti. Për Zoti burra. Ditën e mirë. Hajde me të mira. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Po mundohem me shtirë. Kjo jeta ka ka si që kjo cigare. Që të bë Zoti emër, po ka marrë puna marrë, që të një. E shtirë ka ka. E izën me në dhonë neve. Izën për Zoti. Izën për Zoti. Me të mirë me që Me burra. mirë roshit. Munesh, me të mirë me që. Me ditë E bë mirë, gajret. pesë zotit ma bes nuk i je. Unë gjakun me ja fal nuk kam. Ma ka vra babën, një kerr jetima mi kalon vllat. E basa qerim, falë mirë s'pi teje, edhe për basit ra, e për vllazën Llaku që i një ardhë, e më këni në mu këtë tre muj ditë. Inshallah u kthej me gëzime. Po, qa me bo? Munesh, Po, kjo që po thonë. Këtu janë kadere. Taksirat është i msheft. Këtu ndodhin, mune me ndodhë gjithë kujna. E, besë, do të më thonë se burrat dhonë besë. Besa nuk ligësën. Jemi musliman, jemi besimtar të Zotit, e do të me bo sabër për këtu ndodhi. Qa të vinë për Zotit, hajde shërë, do të me bo sabër se nuk jem shka bojmë. Goja të lumtë. Besën duhet me dhonë dhe duhet gjakën e babës me falë. E vërtet është. Se e ban amanet na dyje e me shliru babën, se dhe baba nuk është për mos me dhonë besë edhe nuk ka për me falë. E me falë gjakën e babës, e shliron babën, kje fitim na dyje. Po dhe duhet me liru e ta gjallë, se as ta nuk jem konë për që ata. Për këtë mune me ndodhë gjithkujnë, ata taksirati më shef, e bën në burri fort, edhe veç me falë gjakën. Shtirë është. Nuk, shtirë është, nuk po ta bë Allah se pren. I vjetër, i ri, i moqë me jesin, fëmija e le shpin, po Zoti ka nur krejt me fëmije, me krejt e me neve, e për hatër të Zotit, mas po do të punu për hatër të Zotit. Goja Edhe të lumtë. tanaj vjen rene për hatër të shoqnisë, dashamirëve. E ata çka vinë me me të thonë gajret e me t'i fërsh të fjalë për mirë, ata e kanë për të mirën tonë. Goja të lumtë, basi qerim. Duhet më bo burri fort, edhe me falë gjakun se tjetër s'ka të rëgna. Edhe me lirue ata që u ka konë taksirati. E gjakun që thirrë gjinën, pajto me gjinë, falja gjakun, ma Allah e shpërblef për i zatë Zotit, fishte për Zotin, e bënë burri fort. E Që të mirë i kje kësh. për meje, Goja të lumtë, e inshallah edhe për te edhe për katunit, se baba i boni 76 vjetë, e ke edhe në qabe e shkeli atë ven, e që e vrasin për një mli, për një mulli e për gjashtari tokë, para Fehmis jemi konë dhe na liktu në katun, e kemi pas 60 arje këllë më këllë mullinit me ta, aj një arë, sot ruha, ma vrajti babën, po, qysh ma ka bo, ja la perenis. Veç për këta s'e kisha prit pe Fehmije kurrë, se edhe fëmija e kanë ndrru gjon me ta, e kemi pas tenme, jenë ardhë e jenë shkue, ndeken darsëm, po kështu na paska ardhë fundi. E për këto thash jenë caktime, shyqyr ti të më kuni knaqën që ja kam rri mundësia e ymi baba shku në Qabe, ka kry haxhin, i ka kry ato obligimet që i ka lënë Zoti për këtë dy me i krye. E ti do të më kuni knaqën që i ka pas kushtet e ke çue, e ardhë puna sa safare taksirati. Të ndodhin. Nuk mundet me thonë ndodhi veç mua, kjo mundet me ndodhë gjithkujna, inshallah si ndodhë, po dhe mundet me ndodhë. E ti për me respektu babën e në pas e dalë babën, do të me falë gjakën. Besën e ki, se do më pa e falë ty, be në lama që një lafë. Kjo që bërë, Allah është për drejtë, ja Rabbi. Amin inshallah. Po ai ka me nejt nër pushk një kohë gjatë. E, more babë, që dy vjet u bon, ti hanë dhe, e Fehmija, tu bo neja, e mirë unë i mirë qa hoqa, edhe magja po pakohet. Eh, mahram. S'ka vnu kush ma prej që të nej baba. Se di më ha, më nuk me punë një kështë shpejtë. Dhe se që shpejtë me po më së të dhe për më. Ja, qojnë në zotë, që... O, më nës! O, më nësë! Hoja more burra. Selam alejkum. Wa alejkum selam. A i mirë o, ma mujte. Po më marr. Ka do. Çfarë ke punë qysh je? Arif, alejkum selam, ma mujte Arif. Rom, pse sert mrena pak? Nuk po kemi kohë më nesh. Se edhe akshami hini, po që imi na ka çuar. Janë mbledh burrat e katunit, po dojnë këtë punë me plesnu edhe me, me mbyll qysh o mas mirë. Juve Zoti ju rujt ju paft që keni marrë këtë udhë pej katunit e poshtë. Pa bo llaf me një djalë t'micë që kam, edhe me atë nonë plak, gjakun me ja fal nuk muj. Selam i bën Qerimit e atyne burrav, nera thuj ju koft që jeni tubue për të mirë teme. Po ish duh mu tubu thuj pa ma vra babën, si kum thon mixhës Demë thash amanet thash këtë punë thash me ma kry, Mixha Demë shumë u munue, edhe ai ngrati ish kogja pa qef pej që ma kanë vra babën, kogja smut ish. Po baba ma ka lanë amanet po m'doket pe ni, tha amanet po ta la tha gjakun me ma fal. E atë fjalë kur te me nejt babs, baba ka peshë sa krejt ky katuni jonë. Po me emën të rinis, paqe, paqe e falënderoj shumë për juve. Natën e mirë. Natë mirë. Zoti u patë e rujt. Na vim prap ma vonë. Jo hajde ma vonë, unë e bëj llaf, se ai djali është dikun do dru të sharrice, edhe bora e mriti, e bëjmë llaf, e inshallah është hajt. Natën e mirë, Arif. Falënderës, natën e mirë, selam u bënë katunit. Inshallah. Unë i vjen mirë kësaj punë se ballë që dy vite, dy partë kanë hjekë, janë me pa punu, pa gjallu. O, Munesh! A e kësaj do burë fort? A e kësaj burë? Alejkum selam, a mujte? Mirë, qysh jena? Mirë, qysh jete? Mirë, mirë. Alejkum selam, mujte? Merhaba kuft. Faleminderit shumë për juve që keni marrë këtë tullë, e jeni ardhë, Zoti ju rujtë e paftë. Unë e bona llaf edhe me nanën, bona llaf edhe me këtë djalin e mi, se tash nuk kemi shumë mashkuj. Kemi vendos në qerimit, se edhe qashtu u murëm vesh në tine me pleqnu këtë punë, dhe kom bo nijet me ja falë gjakun. Shtirë këka për me falë gjakun, po e di që kom pas babën edhe haxhi, na ndodhi ky farë taksirati, haku i familjes edhe për shpirt tina që u kon haxhi dhe kanë respektu këtë katun e kanë nerue, fali koftë gjaku prej këtij momenti. Ka faqe bardhë, Ka faqe bardhë. Faleminderit. E bërë fort. Mos u mërzit, ma e fort është ai që fal se ai që vret. E vërteta. Ram, faleminderit për juve edhe për të gjithë katunit që jeni interesu për këtë punë. Unë veç po i bëj gati do sene edhe për marr kalin me shal e me këtë djalë t'migjës e po nisëm. Sikur me mra havaja mi krye, qaq rëmë u do të këtë punë, ju kofshi faqe bardhë, e inshallah ja u kthej me të mirë familja e Haxhisë. Kofshi faqe bardhë, Allahu ju shpërbleftë. Amin inshallah faleminderit shumë për juve. Izën. Izën për Zotin. Natën e mirë. Hajde, E dokum, nuk ja qaj larg e vi edhe në qëtash. Të pritëm. Kysmet, natën e mirë. Natën e mirë. Arif. U bërë fort. Faleminderit shumë e mira u koftë, Zoti ju rujtë e paftë. Natën e mirë, selam. E ke dy jetë që shkoka, si zjermi që me plot dru e u shuk, edhe jeta e babës u shuk. Mos me raboku. A më i duhet. Se, si, A u lodh. Ja, fort. Jo, jeni mirë. Elhamdulillah, në mirë. A jeni lo? Jo, jo, mirë. A më jetë ju? A këtë e Munishi? Po, po, kem. A bo llaf me to? Po, po. Qysh u morët vesh me Munishi? Fjalët mira na ka unë, besoj që ishin ra razi edhe ata me falë gjakun. Ka kanë bo kajla, Po, po. Allah inshallah i shpërblen, e bo shi Edhe herë Munishi- edhe na Munishi jena, met me ardhë, nuk vanohet, besoj, edhe na, vjen ai. edhe na për që ata jena të bu këtu, duhet më marrë vesh se nuk bën. U bo kjo kohë se që dy vjet, Po. e ka në gjina dhe të rrote, pak me tute, mshele, Po, e bo shi herë ju që i keni Qere- organizu ato, e Qere keni bo kajl, faleminderit se ti je një burr i mirë, e Zoti ta paguaf këtë amunim që e ke bo. dhe me, na duhet më munue Edhe një ai për djalë, tjetrin. Zoti ja dhashtë marën, edhe ai që u bo razi me ata të vetë. Nuk ka kallaj edhe mos e na Nuk ka, se jo, nuk ka jo, bash jo, kallaj. jo, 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 veç ty, Zoti Duhet me ta qitë paguaf zorën inshallah. zemrës gjithkush. Po, vallahi. Zoti ta Çdo paguaf punë këtë që se amunim, bën- je një burr i mirë të shumë. Çdo punë që se bën si për veti, aty nuk mundet më konë hajr, as mundet më bo mirë. Inshallah Zoti të ndihmon me familje me E, krejt. amin inshallah gjithkon, e këtë punë ka kanë bo razi edhe ata, Ko, sa që na faqe vjen bo. edhe, edhe Munishi, kanë bo fise bila për Zotin. Faleminderit shumë. Me falë gjakun e me fshiru edhe juve. Faleminderit, Zoti ju rujtë. A i një burra. Hajde, më. Po, hajde, hajde. Mos u punë, mos u punë. Merhaba. Merhaba. Munish me rabo, Merhaba bati qerim. Merhaba ku. Merhaba burra. Merhaba. a më i duhet, Ka dalja, mojtë. që shio Munish, O, vallahin. Ma ka mujtë mërzia shumë bati qerim. Wallahi Munish, pjedime, tonë po dalin në zemër tonë. Po, ato duhet me i ka përqye, e duhet fise bila për Zotin. Se Zoti ka me dhone me marrë, qysh ka thonë Zoti nyshe s'bohet. Edhe ti ju kishe vendosë diçka, për mu pajtue me me min e po të bojmë rixha, mu que me ja falë gjakun e basë. E Allahi është shpërbler e kofshi faqe bardhë. Që ata për hatër Zotit me bote edhe për hatër katunit e shesh nisën me qasisë. Se në shka e në artu e në ardha për të mirën e juve. Ka faqe bardhë dhe ti. E? Edhe baba ditë kur më ka dek n'prehën, më ka lon një amanet, tha, amanetin po ta la, thuj, gjakun tha me falë. Amanetin e babës me ja çu n'ven, e mu bo burrë i fortë edhe ti, se s'po ta bëj kallaj, e për hatër Zotit e për hatër këtij shoqnie e patër, po çu me ja falë gjakun Fehmisë. Kush ke vetë bërë? Hajde, bismillah. Zoti ju rujt. Falë të këfë gjaku, O, burrë. faleminderit, ka faqe bardhë djalë i mirë. Inshallah Zoti të jep morë, ka faqe bardhë gjithë morë. Qerem edhe te, faleminderit. Gjaku i Faleminderit, ka faqe bardhë dhe burrë. O, kush ke Zoti të paguft inshallah. Amin. Kofshi faqe bardhë gjithë, faleminderit. Kofshi faqe bardhë çdo të mirë. Munesh, ka faqe bardhë, unë e bardhë. O, falë se burra. Faqe bardhë munesh. Ka faqe bardhë. Kush ke faqe bardhë? Kofshi faqe bardhë, Allah është për blerë. Amin inshallah. Amin inshallah. Ka faqe bardhë. Amin inshallah. Amin inshallah. E falënderit për juve gjithëve. Faleminderit, ka faqe bardhë. Amin Inshallah s'na ndodh kurrë mo kjo. Amin inshallah. Inshallah kemi shku mirë në emër të Zotit. Amin, Faleminderit ya Selim shumë. Zoti ta pagu këta. Ke mu gëzu, ke mu knas. Faleminderit shumë pasi që erim për teje, që e bo i ke pri kësaj pune gjithëherë, pe aso ditë që hi baba në dhe, edhe pe Faleminderit sa burra për juve, punimin që keni dhënë Edhe gjithë. ata, edhe ata që që kanë bo dëshën me të halal. Shumë faleminderit, Zoti ta pagu. Inshallah ta kthejmë të mira. Allah është për Pagu blerë. Zoti. Amin Kofshi faqe bardhë. Faleminderit shumë. E, ju me vazhdu jetën qyshin i konë atë për para, Po elhamdulillah, po elhamdulillah. e Allah është për blerë. Doni që mi thoni aty llafe. Krejt popullit shqiptar musliman. Çka u bën vaki? Kjuhja. A ikën robt. A vrasin gjakun me fal. Se janë ma të mirë se me fal gjakun nuk paska. Inshallah s'na ndodh mo kurrë. Amin inshallah. A fleta po shëvej nom? Po, po, përshova, përshove ti. O vallahi, për një farë dëre bes Dallra s'u ma me të heq mue. Më dëke se me më thonë baba, në anër, peqe falje gjakun, edhe eshët më rahatun. Po çka me bo tash ëndra janë këto. Shyqyr që e kena falë gjakun, ajo është mirë shumë. Shyqyr bësh falë njerës. A janë që qikat hala për gjume? Jo, që tash qanë. Qëj në kake, qëtë? Ajt, faleminderit bir, po ma mirë u kanë me qitë nusja jote se ti. Edhe ti se more një nuse, deri sa jom gjallë une. Edhe unë e shkoj si baba jot që ashtu e. Oj, Kena non, me dek. ka dalë se baba u shkue, a do më lonë vetën edhe te, a? Edhe më martu, martojnë a kysmet, po ka dalë se... E di që as ti se ki letë, po sot mund qështu unë e pak edhe qika e madhe vllot, mas ju rrit nëm, me ti mu ka pak dhe punë. Po, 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 ma mirë ti me pas një nuse në shpi. A ti Kysmet, shet non, tash edhe ku më fëmin e interesu. vllavit i ki amanet. Kështu duhet me marrë edhe një nuse me pru në shpi. Kysmet, non, ku më interesue, na i mëset me përësit, e ma gjetë na i nuse Po, kysmet. po, duhet me nis me kismet. Me kismet. E, non. Mirë u baj, vëllajn, punë mirë ka kry qelimi prom non. E foli qa gjak, u bo se be paj, për na me fol gjakun. Se e ranë vëllajn për zoti ata i rujt e shërblef me të mira, Amin, inshallah. se edhe bërë kish ra sot këgja mirë, Po, sot e kish ngri e kish ftohtë. E, më i noftë. Punën e mirë shumë e ke ba që ke falë gjakin. Po. Ajo është e mirë. Bashkë me ty e nonë. Edhe me djalë mi, Zoti e rujtë, se vallahin, punë e mirë u konë shumë, po Zoti e rujtë. A do me shku në pësima prej nona? Kur ti Po, po. ke në te, Po, unë po. Po. të Tash ta vllazën këqyrëm këta fëmija mos po lëshon për shkollë. Tani shkoj. Po kismet. Po u kanë mirë me marrë një nuse, unë e kisha shku, e kisha në shtëpi. Kishëm një mu pak të punë të shtëpisë. Po be non kismet ku mu interesu, po dhe i kismet se edhe ajo. Edhe ajo ja bëhet. Kom qef me pas sa jam gjallë, dhe, sa pe shoh vdekës nuk pi dihet. Sa jam gjallë, kom qef. Kismet. Unë që të kafe pe pi non, po dalë të gjoja pi rahatej, ta nej Ani mirë, edhe unë që aty pe bëj do bukë, qonë edhe qikat, Po u bo për e ham. Hajde pra. Ja Allah falë. Po dalë në unë herë, Hajde, mirë diti, edhe unë e pe bëj do bukë që aty. ari për nëme. U solel. Jo, jo. A më në që vejnë? Po pak një flejt ju. Hajt unë që në që aty me atë gjaku, deri sa ta bëj bukën. Tash ja kthej bukën edhe shkoni në shkollë. Ti më na qik shko thirr në balin me hangër bukë. Anë, se po dalëm. O bal! O bal! Ha bolit! Hajde se po thot gjysha hajde me hangër bukë. Se e edhe bolit? Ashtu ardhë bali, a keni therë? Po, po, e thira me to, qëtashtu. A u lodha i nonë? Jo, jo, hajde bir, hajde me hangër bukë. A i mirë që u bolit? Ke met, mas aty me gjove. Pa i meta dhe i ratun të aty pak. Aj, nonë. Hani ju boftë mirë, se kanë me shku këta edhe në shkollë. U konë mirë mi qu që të qika në shkollë. Që dy vjetë së konë me shku mi këqyrë dikush. Du të me këqyrë, me e bojë së kaj. Edhe 4-5 shumë. A po mëse një heq? Që më shëndu të i namë. Ju boftë mirë. E mira gjithë. E me shku që aty të shkolla me vetë pak për këta fëmijë. Këta herë po shkojnë, herë po shkojnë. Qa u bë zim. Tash edhe kur shkoni në shkollë, që shini pehmin, mos e kni pitinaj, se këna pa gjakun prom, edhe i përnjeni në vali fëmijë dhe shkoni në shkollë. Qashtu. Alhamdulillah. Ju boftë mirë. Po e mira gjithë. E po. pak me nimu edhe gjyshes vend, se gjyshja o plakë. A pi çon te shkolla? Edhe vetë për këta. None, sot nuk po muj me çu te shkolla, unë veç nesër kësmet shkoj, se kam një do punë me ratu ka shtëpia që të, edhe me shku pak te Mexhadej me pa se s'mujta me shku me pa hala. E shkoj nesër në shkollë ju, ta na ju në vi kësmet nesër ves të mësu se ja keni mësu hiqa, që keni punë në shkollë. E mësani se do me mësu, pa shkollë nuk ka. Nasha inshallah jam shumë hajrin. Që në halali vesh nona? Hajde të bojë të prem. Ajo veç. E, e ti ke me shku në shkollë. Faleminderit gjyshe. Gjite. Edhe ti, shkoni mos e ngusni me najkon. Mësoni. Qite. Hajde ka dale, ndarë zoti. Ka dale, përsoni ti, Luna. Nane, nane, mis, ku po shkoni atje? Hajde ko. Pse po tutni? E u rujt zoti, o pos mizha, sa fmit mirë. Hajde kne, ka në shkollë po shkoni, a ku? Hane, hajde të rujt zoti, ja mizha, dhe ka po më bënë të të A, rujt Allahi, jo, adi, jo. Zoti rujt, po. Mos ikni tjera, na jemi kojshi të mire, jemi të do mizha shumë juve. U pos mizha, gjithmonë. Pos mit mirë, rujt zot. Qoj, hajde, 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 ju pos mizha, qoj. U rujt zoti. E më dhe zot, e fëmija kanë marrë femët e vrasë. Runa zot e këtime sene, inshallah kur, mo nuk na ndodh kjo punë. O zot, o zot. Thua të shtëpia. Sajde më. Po, Ramo. Ram, Që, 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 islami. Islam, është në ndjoth. E e mujt? di që të kom ra pak pa prit, mas po, Pak, po, po, jam marrë mirë, sa problem. a je gjalla që gjia? A je mirë? Po, Mirë. kur je ardhë? Prom, A, bash mirë. prom, bash qa keni mirë. punë ta që Na, shenja? inshallah, Hajne mirë. kret, Po, ka me holle, me derte. Elhamdulillah, në mirë. Lam, hajde, po him rana. Me gjithë qef isha orë ram, po sa di marrë për tjetër punë. Hajde, koftë. Prom, si që i ram kallëzuen, që haxhin e këshim vra, e thash, shkojmë të Munishi, se vetëm po pritej me shku, baba shkoj herët se do në punën Trepçe, e Bash, kishe bo mirë marrë me mua më boshesh nisët. Po mërë, po mërë, po veç një lesh gojë Hajde, për të bash. marrë pise. Ha, edhe po e. Me herë. Hajt rom, hajt se po të presit e vra. Eu, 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 po shumë kishin ndryshuar senet. Hajde rom, ma u bune gojë. Po, po, veç. Hajde se po shkojmë. E, Roma, Se të më gjekë se fëmija, po, valla po. mos po bujna e zarar diçka. Ndihmën do me mora, a? E, më e Romë, dimna që marshin këtë në herë, e mon mend. Po, valla. Ke sumet më nisi, valla e. Latë i ka punë. Ty që Rama. Rama, po pa qaj tjetri kush është për një. O, më në shoh! O, hajde Rom, hajde! A je, sa do burri fort? O, Allah, në të që të dhenë kesh. Ani, një bashkë. Që që islami. është edhe në Rom. A mujte? Allah, në. O, a mujte? Po që vjen po donde? Po që kë ke botë e vdel. Vallaj kishe erdh kush pej pushteti me këta kapuqe. Mora më nesh, gurbeti po të bëj këtë tjetër. E, zoti t'rujt. Po ka ke, ka ke zgjenua, ka ke. E, u islam, po pas ke ndryshu krejt vallahin. Po ku e bën vetën, o, më nesho. Po, po, vallahi, veç gurbeti po ndryshon ka që besa shumë. 7 vjet plot o bënën. Qysh na le, na gjete, ti shkove i ri, e shkove pa mjekër, po kjo me mjekër, me kapuç zi. A ti qysh kum lunë zeta? E, zoti u rujt. Merhaba më nesh, e mirë qysh je. Merhaba, a mujte. Merhaba më nesh. E shërti bela s'kom njoft hiç. Ko ke bo të vdele këtë kapuç. E mra më nesh. Haj. Gurbeti me bëj këtë vetën. E vallahin. Ku e gjatë që më shkue. Pasha zotin. Që besa kishin rrugë sa në shumë. Pe pështjell. Je, kum lonë. Edhe të hollën e ke kanë. Po i kishe shku me naj për naj pare. E pas e kanë të hollën. E, i ronë ish gurbeti. Vallahi zjarr me dhezën ke, po keshte gjoja që atje. E dhe i rahatova. E që tash dhezët. Rom qysh je. Na më, gjallë, rahat. Familjen e... Elhamdulillah. Ata moshkuj e vete. Mirë, mirë. Ti që ke punë? Mirë, Apo më i mash? Po vallahin po mundohna shtirë bëll. Pasha 20. Do të në bugajat. Veç qa me bo. Më fort. Po, po. Apo kje dara, apo kje? Po elhamdulillah për zotë po, bes nuk është keq. Jo, se ka punë, qysh është me shme. Vallahin ladh, që besa sëd, ma bone tha djali jem u martu tha se ti di tha, unë sërnej tha gjithë. Po mërzitet që besa shumë. Se ka pas keq, do të në menua për atë drejtim. Që besa pron kur nuk kom flejtën natën, se edhe kem që atje para dy ditë që falin qatë gjak, mu mu të kujtejke fjalët e babs, që shukon, e që vjen puna ashtu, s'kisha besue. Se kemi qyshje, Mirë jemi më nesh. Qysh familja e vete. Mirë, ka desh zote. Baba qysh është. Mirë është, pak e kom po, pro me morë ka gjavën, pi Zagrepi. Për hajr këft. E më kallëzua në më nesh për haxhin që e kish ndrru jetë, zote t'lash nesh. Kafshtash bre burr. Mos u mërzit, do të më boj fort o burr, jeta vazhdon. I fort kafsh. E kom desh fort haxhin se me djalë tinaj jem kon një klasë. Po valla be rahmetlit. Që besa më ka desh sikur djalë vet, se jena rrit n'shkollë bashke, kena hongër, kena pi bashke, kena luajt bashke. Po ça me bo, ishalla veç jau ka bo hallall e. Amin ishalla, ishalla në xhenet edhe ti se ke dashtë e ke respektue. Që besa po fort. E një bërni të madhe kishe bo se trime edhe fale. Po. Qashtu është, goja të lumtë. Dy vjet e lash nër pushkë. Me ja fal gjakun me herë s'ma mur menja. Edhe i ngrati më tha, falja tha gjakun tha se baba ma la amanet. Po mu që me ja fal gjakun me herë, më dak pak, jo e letë. E majta në pushkë edhe ato me di qa ka bo. Po edhe ai ka ra pishmën, nuk e ka pas me qëllim. Ka turni e shteshe më t'lakile. Se nuk kemi me fehmimi i kanë të jedin ra mirë, i kemi ru gjarë me ta, ne jemi shku n'dekën, darsna, me që vjen që ke punë ty bëne pa qa dit. Po qa i ke punë atë Zagreb ti? Mu pasha zote që shtë të punu për i dore, jeta na ka tret ka mos S'ka pos hije me i lanë pleq vetën e me dalë në gurbet. O Islam, Që se ti e besa, din mirë baba po punon trepqe, edhe nana tu ka lodh, ata vllazni ki tri, edhe vallaj s'kom njoft me pjesë shkue, me këtë farë kapuqit zi, nuk o ka një ju një ky kur ky adet. e, po qa më bo gurbeti, po në rrejke shumë sene. Po, po, Po që besa e ku vendos, po më dohet do më kthye për krejt. Vallahin që besa shumë janë shku veç, që besa s'janë kthy asen ja. Ti pe din, Qamili të ma holla pusht, që 40 vjet u dal, babë e nani kanë dek, kur asaj dite s'u kthy në Kosovë. Ku s'e di ku është ai mashkull. E gurbeti s'është i mirë, po ça me bo, ishalla na vjen mirë ky farë Po, po, bohet mirë, bohet mirë. Rama ke bo druaj, shqym për gjoa. Po, po, deri diku po mirë munesh, po mirë. Ti sa i ke punët? Vallahi mirë, elhamdulillah do mill e kem, do dru boll pak i kam, do me marrë një seje me dal, po vallahi edhe demës ja kam borxh një kapare që i ka met baba borxh, e më do të shtunën kisma me qit do kijem pazar me shit, E musha me loqa farë borxhi. Po, atje u konë qashtu po besoj tash. Romë, s'ma merr menja që Dema u prek për të se, edhe ai goxha pa qef, është më konë ditë e kum po, e më do me shkue kysmet mujsha nesër, me shkue me kry qëtë punë. Se kisha besu që më vjen dita, e nuk më ka pakohet edhe magjja, edhe druni, edhe gjaja. Baba ka do ma qeni fort. E bon Zoti mirë munesh, e bon Zoti mirë. Po munesh, Shnetën me pos njeri, pasunia shkon e vjen. Dora për dorë kanjëherë bohet me fjoq, ja kem borxh njoni tjetrit. Hallall ta boft Zoti. Faleminderit. Nera të bre burrë. S'ka përse. Munesh. A ja marrë kaj kafe bre burra, se në habit edhe pak me mërzi edhe. I kem do punë në shtëpi. Se injorati u kon me rahmetlin me vllaun u kon një klas e kur e pash u mërzita që besa. Që besa kurrë gjumë sy s'kum shti prom. E si që më çue sot e drejta te Roma e mora edhe erdha e posh të arsyeshme me ardhë me pa. Romës Zoti ja boft qabe e Zoti ku je mas mush të të çliroft gjitha punt se mu ka gjind të dit s'i harroj kurr e falmneres pe juve Zoti ju rujt e ju paft qeni dal. Ti mos u mërzit munesh na po çohem po marrim iz i kem do punë. Mërzi mos paçi e falmneres pe juve sa do me rrim dru që të qajnë qëllue Edhe dikur gratë na e tallojnë na na e tregojnë Për të mirë ishalla, për të mirë ishalla, tjera herë. Amin faleminderit. Mes me të mira. Amin ja Rabbi, Zoti ju paftë ju rujt. I riu me të ngjarë vëllaj. Eu. Unë të lekshti po. Që dhe sa më ka pu shpirtin më nishi. Do të më bo bashkë tonë dhe me shku me një mund, me ndreq atë mullinë, është ta ka për diçka. Pa e mullinë, pa e e që që kish bo, ju kish vjetruar. Ju kish zvitë edhe u dhës. Hajr ishalla. Rom, ka nevojë më nishi këtë ditë për neve shumë. Do të më bo bashkë, me marrë me dikën tjetër edhe Pasha zoti, po se keq e la haxhia. Po. A u lodhe djali jem? Jo, jo, nonë. Që dru t'i bona nonë hazë që të me dhezë. Ani mirë pas ke bo. Po. S'u kanë keq me shku ti qaj mulli pak. Se për qatë mulli baba yt ka shku. Po, nonë, që tash të veç për këqyri pak edhe për me helë për marrë një që sa kice po shkoj. Nashta të nimojnë edhe pak, aty unë jenë rejtë, se aty ka ra bore. Po, valla, këtë gja shumë ka ra, po nashta ishalla një më ka tunë se vallohen. Po, po, mirë po me nreq. Nimojnë. A shkun fëmija në shkollë? Po, po, nisën, shkun ata në shkollë. Ani nënë, po, u bo. Po, nisën. S'po va në, na veç. Po, me shku pak të qaj mulli me këqyrë, me nreq, se edhe bora edhe. U bo, nënë. Aj, të sash nuk va nënë edhe shkojnë. E, mirë, mirë. Aj, nënë, së do me. Jo, jo, ka dale që E, ma e zëtë. Edhe ke nonë shumë po mërzitet. Po ty be nuk ka faj. Për që ata ju vra dhe burre, i ka qef me punue, e me, me nejtë të mullise. E ngrate. Me shku dhe lëtë me marrë një guj, e me shku taj mulli me këqyrë. Qa ka? Kush mujt me kon ai aty more? Vallaj po më duket Alia i Fehmisë. Ali! O, Milesh. Që i të bo atë? Po punoj, a je mirë? Çfarë mirë? Edhe ma vrot bobën, edhe për të me marrë mullimin, a? Po mullini është i joni që e dhjene. Qa din ti? Qështu ka thonë baba që mullini është i joni, se këtu ka jone. A ke vetë bobën që jo me punuar? Po, që atër kur u bo ma asë, mullini e di që është i joni. Gale, unë një këmë si haxhia i urtë, e me rrugën të hjatë. Po shkëm bëllah me bobën tënë, e së të sene mirë. Të një vëllohin ju vras, si do me dolë për të dere. Ale, ale, për shte, po, po foli me babën. Po. Edhe këtu mos shëmbo, unë e humbi mullinin. Po foli me babën. E që të shpia. Foli me babën. Di mësu, zi zona, e ma vron bobën e për ta marrë mullinin. Eu, që si miljetës pas na po, të është bukës nuk ka kanë. Jo, pa i ngrati për që ta më vro, e mëre mulli, me belejshë e kom. A thu mre se djalë ka u shkua, ka ka gjava nuë. Komedi ka u shkua, ka. Nga bo? Ha, erdhe? Se, o ma ka dalë. Po ka ke? Te mullini kesh bo. Po pse atje? Po, kesh me ndrejt diçka mullini për mrena me fshika pak. Po jo, bo, pa e mulli, s'ke qa shka e Po, mulli. më, më nishi erdhë, aty. Tanej? Do fjallë troma vëlla me tha. Po ti ka thonë se ti s'u dash me shku pa met mu hiq. U dash mu më mvet, sa e mulli e kemi krye punën e tina. Ja paft harin, ja kom lënë munishit ato nera, por gjithmonë e gëzoft për ata. Po ti s'u dash Ai me tha, shku. a ke folë tha me bobë tonin? Pa peshe sa mirë të ka thonë. Qa i tha ti? Vëllai bobën se di veç me dijetem që mullini Po ju ti mirë pse të na. shkojshe ti atje? Ti u dasht mua me me vëllaf me ta. E ja me me shku ti kryen veti atje. Se di po veç unë për veti po foli, ai edhe edhe edhe, edhe qysh e nisi ai ashtu, pa të Pa, dhe ne më po mra. pak i mërzitën e u kon aty. A mo unë Po veç se e me di. ato të madha atë punë. Unë e di që dy vjet mu juhet beleja e ronë e për që ata edhe të rripa. Inshallah mo kur s'ke mo kësa problemesh mo zalla bile s'du me hi anej. Dhe t'jetë e mrama që ke gjithmonë. Veç s'u dasht me shku pa m'vet, që ajo është ma kryesore. Më më falë bo, se s'shkoj. Kryhet edhe, o e kryem është ajo. Çu djalë jem dhe zë sot ka ftor pak brit dhe dru edhe zë pak e kryhen këto sene. më nesh? Po, a jesi? E bo si nervoz be shtrusha. Po ku mos më bo nervoz be keshte mullini? Se be ça u bo? Po do me marrë mullini ai Fehmija me djalë. Po mullini, mullini jo. Vallaj kesh. Kesh në ka thonë se mullini ka me t'juve. Po do ne di që ashtu e kemi pas dhe mullinin. Ai ai shkon mulli. Vallaj se morin pjesë apet mulli pa e vra tyben e la. Po be mos bëjmë bashkë të madhe se ka konë qysh kesh një ka konë mos të gut në tybe në mirë. Se s'jam kur të në to. Jo, jo, mos më mana. Ja, me gjetën. Ah, mashallah i kusht. Ja pas ka nis bora me ra. Mashallah. O, Fehmi. O, të zotë jetë, a mirë, djali mirë, si jetë, se mirë, si jetë, po dalë pak një, atë. Hipa për hava, gjitha për ty. Hajde, kur, qa ka ndodhë? Më në ishe bre, poshë, ish bo tem për atë mulli. Jo, bre, për mulli, s'ka qa bëhet nervoz, se e kum kriju në me ta. Po, veç atë mulli, baba ka thonë aty, Jo, ja, he, s'ka kur far problemi, aty në kom menu, bile m'ja dhonë atë mulli, kështu me gjithë qa. Unë mos jem Djali, jam ka gabu pak me di, kam bo dhe harë fjalë pak, po s'ka kur gjë aty. Mos jem dore deme, se duhet me shku pak të më nishe dhe me... Hani, hani, unë e hapu. Që u nishë të ka qëdo? O, më nesh. O, a një burra. O, Allah razi, o, Allah jesh në shqyje. A je mirë, bre? O, më nesh, o, lodhe. O, vallahi ka pak. Mirë si jetë, që botë, që shtjetë, mirë si jetë. E shia e mirë. Hajde shkojna se. Hajde mirë. O, vallahi nama. Jo, s'po kem kohë, veç Arifi pa qef me kontaktu së bashku edhe herë për këtë punë, se me, me gjasë dhe me ditë për këtë punë, se bëhet marak, se u konë ai. Kjo punë ka marrë po në Arif. Që keni që me shku me nejt të gjaku, me pi Se unë e fola me Munishën edhe po dhe selam me bën që kjo punë e krye Po, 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 marak, ishe me ditë punën e mullinit që shpo jetë. Ja, ja, falë selam i bën, mullini është i jeme, gjaku Na jemi këshit mirë të kënej, na s'kem kush do të kesh mo këtë punë, dhe të din këtë katuni dhe këtë rrethina që mos kem kush do të kesh. Falë shumë. Hajde se po dalëm, na, ja, ja se po shtirë se pak. Hajde, Hajde mirë, shumë mirë e keni shumë. Hajde. Hajde, ditën e mirë. Selam i bën babës. Selam. Ja, falë mirë se ke punë në krye. Për të mirë, inshallah. Kysmet, falë mirë shumë. Ka po dhe mirë, u nishi, mirë në ka pritë. Po, me po, edhe shtri, po duhet. Po, që ka plaku? Si për në, me thonë, e pak s'pim vjetë dhe... Po i ka bo dhe vjetë edhe aj, po qa me bo, flesh një ja, që qa me bo. Po, Alejkum selam, o, rob, si je, si je, si je, si je, Ka po dan? Vallahi te Munishi kesh, pak po s'është shtëpia Po Munishin që sa takum do rra me boj këtë që të të dru për dimën. Bile edhe ty po ta njetë me, me dal. Po ani mirë, ani që u takum. Islami më ka bo manetgji, e ka një dark në tajtë në kismet, po ka shef me na bashkuat. Ju rrit nera, zoti dhashtë bereqet. Mirë që u takum, ani shumë mirë. Që shori pa kismet, për darkën tajtën të Islami. Se po dal që takoj edhe Munishin. Kismet, Allah. Edhe. Ka bo mirë ai djalë shumë. Për të mirë inshallah. Hajde. Hajde me të mira vëti. Hajde me të mira. Hajde me të mira. Faleminderit shumë. Ua, Munisho! Nalo burr, nal të të pak. O, hajde se. O, Allahi në marrë venëm. Wallahi, dimën e ka rrok. Shani zët pa. Po je gjallë qyshja? A je mirë? Qa i ke punë? Wallahi në më dy Allah. Me moshë e krejt? Elhamdulillah, qysh je ti? Në më gjallë. Shumë familja e vetë. Elhamdulillah mirë. Apo lodhesh? Po vallahi farë dore ka. Kesh të shtëpia po si shekon aty thash. Wallahi kesh dhe mal dikush më bëhet mal. se dita që del ti pak. Po po. E za tjetë edhe Fehmin. Sa aty ma poshtë më kallzon tha që në mal tha i shkon që ty Monishe. Po se do i pasëm ndallove me ta dhe muhabet. Një amanet e kam pej Islamit na ka thirrë një darkë kësmet tetën, po ka qef me na të bu krejt vllazën O zoti dhash bereqete. E tetën kësmet për darkë jem të Islami. Kësmet. Ja po më që kom me dal. Faleminderit shumë. Qa e kini punë tjerë? Mirë, gjallë, rahat. A ke bo drua i dara? Po, po, elhamdulillah, mirë, mirë. A, po vjen shkojmë? Ja, nera të rrisë se i kam me krye do punë në shpi, kështu që tetën, kësmet pritëm për darkë. Kësmet për zoti ku me dalë. Hajde me të mira. Selam bën, hajde me ditë mirë. Alejkum selam, selam aty u bën. Faleminderit. Hajde nera u koft. O, Ali, po! A i një kësaj të mëre? E pas ka ngri, vallahi. Hajde. A po pa këtë? Po, po, më rësh, e mirë, a mujtë vete? Po, po, qysh jeni? Mirë, krejta. A po pa këtë, po? Po, po. Ka zdi pak, i lërë. Hajde, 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 po me po, qysh jeni? Qysh jeni? Mirë, krejta. Ka këtë të punu këtë? Po, që të bota, unë, të bota, të bota. A, vallahi, vetë mirë këne. Po, po. O, me gjadim, a e kësajde? Po, valla, hajde, byrën. Me që ka shkër zote, byrën. Allah razë, Allah jesi. E, u ka si fort. Pa, mujt. Vallahi, ka dale. Elhamdulillah. Baba për shëndet? Po mirë, po mirë. Merhaba të Po merhaba me gjadim. Merhaba. Qysh je? Jemi hale, mirë. Me ta moshko e vete. Vallahi mirë, mirë. Vetë ke mashallah e mirë. Elhamda, po, po. Mirë bo që kështë fol gjakun, pra shumë. Vallahi pa, pasha një zot pa. S'pa tjetër du ullë. Ja, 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 ja. Vallahi një. U konë të na tradit me fol gjakun gjithë. E, Po, valla. mos me punëve të këqija du më hjek dorë. Po, valla. Po, po mirë, alhamdulillah. Shyqyr. Po ne morë dhe me një punë, miq. Ja, e likoft. Ti e din për të mirë që të ka met baba bësh një kapare ka gja mirë. Po, valla, më ka pa met, dhe, më ka pa E, met pak. Nuk e kisha di që na ndodh kjo ja, na kemi menu ndryshe që po dele, po e pasa ka shku perënia që shtë. Qysh në cilë senët. Po, e kësmet pe zoti, e kam pak i kam dhënë, që aty një, një dy tre copa bika, do lepsit lehta i kam veç, kësmet ja moj menën, në shtunën me dalë pazar, e mi shit aty qatë muj me t'i bo pare dhe me t'i prue. E, hajde E të bën po. halal se ti kena vanu pak, Jo, sa për mue, që ato pare tona që janë konë të mijat nëse, me të halal kat me kat. Se tradita është me një munë njëri që jo ngusht, me një mu se e me i marë, kjo pe me e halal kofshin, kështu diçka tjetër sen mush mu bojdara ne knej, se për mue mos se gjon. Ti kum bo halal. Po Ti vjen kum bo keq o halal. burrë. Jo, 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 ti kum bo halal, s'ka ti. O, ka shfaqe bardhë. E faleminderit dhe pe ti, jo, jo, jo. Inshallah ku je pas mushtit gjina. Amin gjithë inshallah, se kum kuvenën e me rrethin tem, me i fol ato pore. Me i fol atë atë bërq. Na e bën halal. Halal e sun kat me kat. Inshallah me të mia ta kthejna. Amin ja Rabbi gjithë. Pasha që ta uj, na me i myqe me t'i kthy paret, ren, që shukon vodja. Po të besoj, Po që na ndodh kjo e se kisha besue, po të besoj që njëti... se me babën ke pos muhabet mirë të je ardhe ke nerue, Po, valla. edhe ai të ka desha zotin Po, po. 100 herë si me të pos vëlla. Jo mirë e kena pas me të bëll. Po inshallah përpjekum na dynja. Amin, amin, amin. E jo sa për ata, me një here, me një qenë halalle, mu konë sen, më të një mu diçka tjetër sen, se jo, për bërsh kat me kat halal. A më jep iz? Izën për të lumit Allah. Na lkuna pak. Vallahi një. A, mo, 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 Ditën e mirë. Po, ditën e mirë, E pa një shumë. Me njerë kofshi. E dil. Selam, moshkujve. Aleikum selam. Dil Zoti të dhash bereqet. Bereqet Inshallah po. ta kthejmë të mira. Amin, Snajtë amin. edhe pak bre. Zoti ju dhash bereqet. Qa bën atë bolet? A, po që të robërë. Mos rri shumë se mos më ftohë se ftohtë. Ja, ja. Ku nona? Nona është në ohër te gjoja. Hajde. Qa u bërë, në qika të gjoku, po? Që të merre. Po i nona. Hajde, djali jem. Qa u bërë aty i nona? Që që të të gjoja pak do kingja jenë shtue. I nona së bëtë e lashtë. Po, me këqyrë ka pak. Ti, a u lodhe, çka bone sot? Jo, be që të kem shtë dema keshe me po. Që hiq dema, ish mirë. Vallaj latesh. Pa i naun kështu me je me dalë në veç. Ani shyqyr, Vallaj ai djali vetë me këqyr shmirë, ai Arife, me këqyr, pe këqyr mirë. Shyqyr, shyqyr. E, qatë kopore që kina pas met bërq, ma fale. Oh, boftë hajr. Pasha një zëtë. Burri mirë dema shumë. Vallaj, po met halal, tha. Oh, faleminderit. Po nënit e shpia, tha, edhe qatë ki, tha, nevoj, tha, tha që kam mundësi me të një mua, tha, kisha pas që, thash, ne atë kjo, tha, se vallajn, punë e madhe, kënë të kopore kina pas. Lirue, na pas ka shlirue. Pa. Na pas ka shliru dema. O, lodha t'ja shka lodha. Jo, qështu mirë. Ane. Kisha thonë me marrë një dash, një qu për selam. Demës. Ane none, qysh Po, na ka shliru burri mirë, me ja çu një dash. Unë fjalëve tua none, qysh thua ti, qashtu ja bëj. Eh, një dash me ja çu. Ane. U kanë mirë. U bo none. Hajde shkojmë po me pak të gjohë të zemë dhe ta ne çfarë se se larg edhe me herë ku me shkuar. O, Arifo! O, Arif, a je sole? Shi, a je mirë? O, lodhe? Je veç që dash, po ta thash të që i thash në të zdem, për selam, se ma boni një të mirë. Ja, ja. Dhe thash me me, thash edhe e për selam, e me të thonë. Me të halal inshallah. Me ç'nështë e unë. Merë. Po, po, kim mos nuk më vërtet ataj sens. Mu një që duj ma pru një pas qef, se ma ha bënit mirë të madhe. Jo, bëza, të Inshallah, kur se arrë. Që puna keq, E di pa nis, inshallah, ja u me të mirë. Pa një shumë me zoti ru. Po, po, më ka ngurtin, më bë ki. Ja, ja, selam i bëne, e ha me ç'nësh. Hajde me ditë mirë. Po, po, pa e mirë. Po, vallaj. A po shë veç? Po, mirë. A po bëjnë, po? Vallaj, po, po, mirë, po, mirë, po, mirë. Çka bot ju? Vallaj, që ke munishe? Munishe, po. për hajt koftë. Dhe punën një dash. Një dash? Po. Po, për çka dash? Kish bo kish bo me nëndë vetë, kish po qeresh për selam me ta pru ty. E kur e ka bërë? Hajde, hajde, ko për bobe, po, së du në janar doshin. Do i thash, tash s'ke pos një me harxhu për pa qef, tha veç se tha me marrë. Një ta, ta bën një të mirë, një të mirë të vogël, se e qysh ma fale mu doshin. Do që është pa pa qef, thash. Unë, mrena mundësive jum mundu me bo mirë, Jo, po, po, për mos m'ja nal borxhin, atë diçka se jo, e tash, tash nuk, nuk ka bo mirë, po, po, po m'je gjëra për tina. Kish po qef, a kish bo vetë, të shpia me nëndë vetë, me kretë, kish në vetë se m'ja çue. Ke pruri, vetë se kuje pa taj. Ai, vallaj. Po më dhimet, po më dhimet. Jo, më dhimet, ta me qa me bo, tash, ka po, po tash. Mos e ka buen hiq me rila se jo, vallaj. Mi ja këtu një në zban, mas i ka po qef. Vallaj, e di që zban veç, ranë po më vjen. Ranë po më vjen, m'ja nala dash. Po e hajli koft. E hajli koft. E zjemin e dhezën, besoj që edhe musafirët veç sa s'kanë ardhë. O, Lamo! O, hajde bëjmë! O, koft, mirë o burrë! Hajde fije! Hosh zëndër! Hosh vëndër! Mirë se kjo! Mirë si jeti! Hosh zëndër! A je mirë? Merhabo fije! Merhabo! A muj dole? Që, erdhëm ka dalë, mirë sot. Merhabo! A muj dole të? Po, Qysh ka duhet Po, po, mirë jemi, nam jemi, nam prej zotit. Vazhdo ka një. Alhamdulillah. E ju? Të rritë nera më abet. O, me njerë, kofshi. Feja, Po, që shini be? Mirë jena. Hajni mirë. Ybë nam jena. Krejt. shash Jena, nam për Ma ata djeme. Alhamdulillah, po. Të shtë qërë që jarë mirë, të kije pe gurbeti, faleminderit. Shyqyr bashë, faleminderit. Të rritë nera. Hajni mirë ju. Mirë, faleminderit. Krejt. Mirë, jo. Mirë, jo. Feja, ata vllaznije. Mirë, jo. Mirë, ka Ata derë. moshkuj, mirë? Mirë, po kaloj, mirë. Qysh i gjete te shpia? Po mirë, mirë ishin, mirë ishin. Shyqyr Allah. Mirë jeni? Po, po, mirë. Qazimi qysh a? Mirë është, që atje po punon, në Trepçë është Hala, punu. mirë, me shëndet. Po, ty, po, po, mirë, me shëndet, elhamdulillah, tu punue. Mirë, mirë, elhamdulillah. E, unë, erdha prej gurbeti, ka kohë që s'jam konë, ka gjani kërë bo, po ata që me mbledh katunin pak e, me bo një darkë, me bo bashkë. Bereqet, Zoti dhashtë. Bereqet, po, që e kofshi. Po, hajde. Po, jam, pa e kësaj të burë. Hajde, Rom, për zotën, a më dole? Hajde, Rom. Për zotën, a më dole? Mirë, si jete, mirë sa jam. Hajde, Arif. Ce mirë, si jete. Jep një burra. Merhabo, e Merhabo. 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 Merhabo, Arif. Merhabo, Rom. A më dole ta? Merhabo. Ajni mirë. Arif, Zoti ju rujt edhe ju. Vllazën e kajtë donë. Ne ato rritë. Ne ato rritë, faleminderit. Rom, qysh jeni? Non. A jeni krejt? Mirë, gjallë. Ma ta moshkuje? Elhamdulillah, non. Jo? Mirë. A po shoh eshti? Po, po, mirë. Shyqyr. Arif, a jeni mirë? Krejt? Ma ta moshkuje? Mirë, krejt po ka përsi. Vetë? A ke vu gjatë në gurbeti? Po, po, mirë, mirë. Mirë, krejt në shpi? Mirë, mirë, mirë. Që orë e ke gjithë mirë. Shyqyr, bafshe, faleminderit. Po ja, lata që shka luta. Valla, e farë mirë, mirë. Shtë dy Allah, dhe Edhe më nishi është të orë, besoj që nuk vanohet e da darkë është si gati, veç për pesëm të kjenë edhe aj. Bash mirë se orë të edhe aj, bash mirë po bëj. E po ta që nuk po tupë që të, e me najt, se kohë e gati që si kum po të më po, bashke. Po, shumë, Zoti të rujt, edhe nërë. Kofshi faqe borë. O, hajde, që po më do këtë. Hajde më nish. Hajde burra. Ha, zhadën më nish. A më i dole? Hajde më nish. Më si kuni burra. Hajde më nish. Se për ti për këna më nish. A u lodhe? Mirë si jete, mirë sa jeve. A qysh je? Mirë si je. Mirë qysh je. Mirë sa mujta. Mirë sa mujta. Mirë si je. Po le. Derë që atje më nish. Hajde. Hajde Zoti rujt. Merhabo më nish. Merhabo. A më i dole? Ka dole. Merhabo më nish. Merhabo. A jesh nërë si je. A më i dole? Ka dole, qysh je. Zoti të rujt, mirë jena. A më njëra be bashkë. Mirë. Më nish, qysh jeni më nish. Wallahi mirë jemi. A jeni krejt? Po elhamdulillah. Ma ta moshku je. Mirë për dy Allahu baravatëm qështu. Po A keni punu, a keni vyja? Pa i të nam, po po mirë. Dim jam rriti vallaj. A keni mujt mu bo gati hiç për këtë dimën? a? Pa i si ladh veç, po më veç neta inshallah. Po më shnet, po më punë. Bash hajr. Ja të shkojnë. Qysh jete? Mirë. Qysh janë familja, baba? Mirë, mirë, ka Baba derë së Zoti. sajda? Jo, në punë që atje në Trepçë që është. Ani dhe inshallah është nështë. Ime, edhe unë e veta për to, me Po, zhik ti që bile leke, mos anik me to. mos anik e kam Asha, jaran mirë e Qysh kam, je, bani vjetër, feme? mirë jena, mirë më Me ta djele vete. Alhamdulillah. S'penin hiç. Po, po më në bëj zote, po, po, Alhamdulillah, mirë. shyqyr Ti qysh je? Në më dy Atë vllazni lake, djele. Po i nam si të ladh, Të rujt ja Zoti. nam vallaj se ladh veç sa me Po, vjet jem bo qa me. E more burra, Të rujt zoti. që ma keni gëzu konakun, Të rrit nera. pas ka marrë molle, m'ju po tonë kështu bashkë. Bereqet zoti dhasht. Ta dhasht zoti të marrë. Që të pom. Po, Edhe na pa kem qef që pa të shoh. Shumë vjen edhe ma shpesh tira vjet. Amin Inshallah inshallah, kem veç gëzimen për me zvete gjithmonë i ora. Amin inshallah gjithmonë e jetë. Edhe më nishin e e shoj që erdh. Po, falënderit nera të këft. Inshallah veç mirë njej, Po inshallah. për krejt. Po inshallah. Fej Zoti, Shqiptarin ku janë? Amin Alhamdulillah. ja Rabbi alamin. Po, po. E, po, po. Ke dyja qështu. Qështu shkon kjo, qështu. Qerimi na. A si shkësaj da? E thirrt? Çka njeva, në pajtim diku nuk unë u shkue, Apo? me të zhik edhe për to, se ka muhabet, ka gjë me to. Po, mirë. vallajn. Po, Ani në de, njëri po, ka herë po, po, punë, qysh je, si po, bo- more veç inshallah. Ku më ke dyja me dertë, me të lashe me. Dy Allah, me të lashe, me dertë, me qa kime. Sahi. Po, E, po. vallajn. Qështu. A po shën kuna, Po, kuna. vallahi, po dal ka pak. A kina i gjoa? Po tybe, po i morë ka Drua. pak, po, po, la bë, la për Shyqyr këdimin, jena për ka Ai djalë punëtor. Po, po, Veç no, pak, no, no. bash i rahaqim ju, Po, vallajn. Po i ri është, i ri ai. Po, po, i ri, i ri, veç. A, Me ku shkuj? Po, po. A di? Po, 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 ashtu është. Jo, jo, djali Jo, mirë është, po i ri. Jo, jo, e mirë, Po, mirë. mo, I ri është po, kjo po, djali po, mirë. po. i ri ju edhe me gabu falet. Po, falet. A plaku vallahi s'falet se Qa është? vjet ecën e. E, po, të rritja bim punë e plakut me gabu. Po thua, Po, me nej që ashtu. po po veç. Më nesh ka gjatë mesë me kom këtë djalë. I meqëm që besa ka gjafërt. Veç vallaj ka gjatë llafe pak. Që ti fali ka pak. Po, po, me kohë edhe kë. Po, po. Ty lamë të rritë njera, të të është bërë set. Po, bëri se po si. E, ta këtë shumë me të mirë këtë nejë që na këtë u bu. Isholla gjithmonë për gëzime. E, na patëm qef shumë që na u të bu me këta burra këtu. Edhe mua që besa qefi mu bo se kohë gasi si kum po e vend të huj mu. Po, Po kemi kanë në rënë llafe në derte. Do është e moral atje edhe këtu. Shyqyr shëndetin e ki edhe po, familjen. Po, po, që e kryesorja. Për qazimin a me të zhek, po... Qa me bos? Në punë edhe, aj po, po, që ashtu e... Punë është edhe në po ta qef me konë kështu, edhe aj kish pas qef me konë që besa, po... Qa me bos? Po, është do t'i tjera herë. Tjera herë. Po, po. Burra, do dorë kush si gati. Zoti dhashtë bereqet. E... Zoti dhashtë bereqet be burrë. A po që për djali feje se je ma i riu. Hajde. E bëna ti lojmë dush të. Po që unë. Hajde, ale djali. Hajde, pa prejtueshëm është ai djali. Wallahi pa prejtueshëm është djali i mirë është kë. Po. Nëse ja randi ale. E ur nefsh. Ah, mirë, ar nefsh. Hajde, hajde, që, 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 që. Mirë. O burra, mirë se ju ka pru zoti, po, mirë se e bërë. E bereqet zoti dhe. Ashtu bereqet. Inshallah bereqet posi. E të rritë nera shumë. Mirë se një orë, bërëm. Mirë se u gjetëm, hajde. Hajde, bismillah. E, këta mos dhene, a? Po. E, e more fe, unë në gurbetëm mallin pas ka marrë për flia. Të rritë nera. Po lam, zoti është bereqet. U mirë pas bo. Ashtu zoti bereqet. Ashtu bereqet. Mirë pas bo. Ja kujt e çallajle. Zoti ta është marrë, ne inshallah ki gjithmonë këtu. Amin inshallah, mirë pas bo. Edhe më nesh ty të bëh mirë. O e mira gjithë, se gjak të bëh. Ani mirë, sa aty ram ashtu, e gjithëve juve. Zoti do bereqet. Kom të lumshin tonë që një orë e magnetzu kanakun. Ju rrit nera shumë. Faleminderit shumë që na të bëve e u harxhove veç. Jo, bos bos. Ashtu zoti këtë bereqet. Amin ya rabbil alamin. Që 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 ka ka me çka. Zoti dhashtë bereqet pa gjithë. Mirë jo pas bo. Inshallah gjithmonë në jetë. Dhashtë bereqet. Amin inshallah, bashkë inshallah. Por gëzime të bëhem. E vallahi mirë u bo për këtë mulli. Pa njerëz pe katuni që më nimu më ndreq. Edhe mashallah i kuft, mirë po kom punë, po bim pe edhe pe gollahu kanë marrë vesh, po më nimue. E më e bob, gjithë e kom për shpi, Zoti boftë rahmet shpirtonin. Munis. Oh, hajde. A je kësajt më dhe burë? A je si je? A zola je shumë. A zola. Për hajt, për hajt. Hajt, pas, pa njerëz, mira. Pas ke bo, mirë. Wallahi, pa njerëz. Pas ke shumë rrugëve. Pa njerëz me juve. Pa mujtë, hajt. Hajt, hajt, hajt. E ku bën e kallanoj, kjo ka mirë në mirë. Wallahi, mirë, wallahi. Pasha zotë, pa punë mirë. Na pas ke këtu, ke ka. Pa njerëz me juve. E shumë ma me të me shnush. Amin ya rabbi, au lodhe. Si e veçë po, ke ke shumë mirë. Pa njerëz shumë mira të këtu. Amin ya rabbi. Ah, Wallahi pa. Po dali buhtë e hala bëjta për mashallah. Si dukan. Wallahi me dhe. Qysh jete? Qysh djali e vete? Po po lodhesh. Ma shumë harxhet ta bëj për haj. Po haj pas pa nis mirë. Na si e me këta kallamoj. Amin pa nis. Inshallah o me shnush. Amin ya rabbi dali me. E çko punë e mor gjithmonë. Amin inshallah. Kysmet si pak kruhet pak që më e pare me shishe besa. Amin, pa një shumë, hajde me ditë mirë. Zoti t'rujt. Selam në shtëpi. Amin inshallah. E faleminderit shumë. Oh, hajde. Po Po paç. Je qysh jeti, au lodhe. Po, ta paç, është të kallamash. Hajde për hajde. Pa nis. Qysh je? Qysh o dema e vete? Që që ty, vallaj në jemi. Vallaj, pa mirë s'mi ka tuni si më një mua. Vallaj mirë, kam pru e për gallahu që besa. E pa valla mirë. Hajt pas pa mirë. A të qysh jeni jo? Qysh o baba? Që mund me marrë e pru me qy mundin isha po qes, edhe e ka qef. Kur të kish qef, merre bobën, hajde qëni. E di pa mirë. Vallaj një dy javë dit, ju, se kam këgja shumë. Që muj që e besa, ku me shti me herët në rend. Po vallaj këgja shumë këna blak. Po, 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 ky që muj, bini pak, pak, ku me ta bo, o, po s'kusha me du krejt. Hajde, selami për babës. Po, po, ditën e mirë, pa mirë se tonëve. Vallaj, pa mirë se po mirë më. Po, ku na morë, më një. Po, morë, pa, qa mujte? Një muri. Vallaj, jam gjyshjete. A mujte? E, hallall kjo si e dal. Vallaj, jam. Vallaj, mirë, po këtu. Po, mashallah, pa ti zote. Pa njerëz të jesh shumë. Hajde ta kum bo, vallaj. Me gjatë mirë kështë bo. Që ja ardhë e zoti t'rujt. Edhe djoli ma hapru pak kallamëq, veç kysmet nuk ja qej larg ku me oblue, e me hongën e but kallamëjt. Për kur i ke thonë me arë me marrë mjellin? Po edhe një një jo, vëlloj, s'po mëj se ka gjë kallabllak kam. Ka gja larga pas ke quë bre? Po i vëlloj, s'po mëj. Jo, mundesh. A por, e një i dita Besën e ki për dy ditë ku me ta krye. E, e, e. Se ma ke bo një të mirë dhe sa harroj, u krye. Me më folë që thash nashta për dy javë ma bën halal. Se nuk e meriton ty me thonë për dy javë. Po vallaj kallabllak, po ta po më qortojnë hollë, ku jem mu kesh i paren, qata. Reni, reni. Falënderit shumë që ke. Ditën e mirë. Ditën e mirë, falënderit shumë. Ditën e mirë. Amin ja Rabbil Alamin. A, mu dhe më E, ti shkon baba me po. Me mujt mja kry tjere fehmi se vallojnë. Me halo. Uj edhe mirë po. Ja po shkresën. Ja me ndolë për gjë. A, mo e bon marak, a kësa kresën ashtë. Jo, Edhe ka gjau ku ta hina Ja, mrena. ja ndolë për lepa se ty bëdej po e skrise. Jo, më e vesh që ndolë për gjë. Po ne lepër se edhe shash s'boni vaki. Ta u gjullë. Ja, ja mujte. A, ke bo. Arnash. A, bro, këto se na ke këtu me ta. Vallahi mirë. Aj, mashallah. Masha 20 mirë. Se shkoj diku kallamoj drejt. Inshallah me shmysh e hajt. Inshallah pas. Se mirë vallahi. Ke ptue. Ptue zot. Amin ja Rabbi. Inshallah s'ka puna marrë. Po ti. Shije. Po me mirë jeti kemi ndres mirë punë. që punë. Amin, o mirë i kena Me post. mos zote. Ka bova ki qa me bo A inshallah. bo inshallah kur mos bo vaki. Amin ja Rabbi Alamin. A ke po jera mirë dhe kem të Masha 26. Ditën e mirë e selam. Bre zot vers. Hajde me ditë mirë.